nuk po ju ajo që bënin që thoni kam se si kam votuar. Nuk po ju. Ja, fal. Ju se keni votuar ja ku është lista e atyre që kanë votuar kundër lista atyre që kanë votuar pro. Kjo që bëni është. Për të qenë konsistent. Edhe një herë, kryetare. Tani zoti Mediu ja u dhash fjalën për të bërë pyetje. Bët diskutim. Zoti Mediu e kërkua fjalën për pyetje, ja u dhash për pyetje, bët diskutim. Tani më vjen keq, ne po flas, po ne sot po flasim për ligjin për dosjet. Dhe ligji për dosjet ja ku është fleta atyre që kanë votuar pro dhe kundër. Zoti Ali Bea i fjalën. Ligji më duan hapja dosje për ndjekur politikë. Se kemi në dorë gjykë morale të tyre. Zoti Ali Bea i fjala për ju. Po kam pyetje, s'kam huar toni 3. Mi dakord.